Faleminderit. Fjala për zotin Samir Koreshi. Procedurë. Po, faleminderit shoku kryetar. Tani, e mira është marrë dhe qik vesh këte në sala se për ty po flasim, ne nuk po flasim për muret. O, shoku kryetar. Alo. Shoku kryetar. Shoku kryetar shko takoje aty ku ke shokët. Po pra, po, majmë në ndjemësim se për ty po flasim procedurën. Këtu nuk është festivali folklorik. Po ti ku ishe në gjumë? Plenare e Kuvendit të Shqipërisë. Po ty po flasim pra, ty po të kërkojmë ne. Atë ty mos ma tregon mua, se unë nuk të shprej, nuk ju drejtojmë ndonjëherë me ty, me ti edhe me emër. Se po talësh ti këtu. Ju lutem vazhdoni. Po ja po të vazhdoni me folklorin tuaj, por jo me mua. E para njërë. Kur flasim drejtojmë ty apo juve, do juve të juve ju. I nderuar, fort i nderuar dhe respektuar. Shoku kryetar, po ju drejtojmë juve ju. Për këtë rregullore, se e votu me pompozitet, tham, apo jo? Në qoftë se e keni bërë për letër higjienike, ta bënit me të hollë, pak, se na gric, qoftë se e keni bërë për këtë punë. Edhe po të drejtojmë si antari sekretariatit procedurave ndër tjera, dakor? E para njerë, na bënin gjes, orë pilafi, na qonin komision, ligjeve sot, ditë që ke seancë, ditë premte e ke për në teren prap, i di juve ju këto gjëra që ndodhin në parlament, se për ju pa përdejtojme. Dhe e dyta, vini këtu dhe na malën gjeni, na hapni këshu, shqy që na erdhët dhe mis erdhët. Ligjet, se prandaj nuk është në qofë se ti na trajton, edhe të kanë thënë që ne jemi punëtor të tu, juve ju ja fut kot, se nuk jemi punojnës të tu. Kemi ardhë me votat e atyre shqiptarë që nuk jam me juve ju si kryetar, apo dhe juve ju si qivirri. Fare. Kështu që, kur na vini të ragoni pralla me Europë, dhe kur vem të shkojmë në zotrote në Europë që ta dish, nuk e di, ju kanë sjellë raport, dy gjëra janë pa negociueshme. Ndërto janë kërkesat që ka sjellë kjo opozit, për ata që janë shesh. Edhe një ndër të është kapitulli 27, për këto zonat e mbrojtura me ndërjush. Jashtë pa negociueshme, thonë. Edhe një të tjerat, se i keni lënë diell ju si për atyre shalqit që po kalbe, janë pikërisht edhe fondet i parë që çdo 2 muaj dilni këtu dhe thoni do hapen, o pinga do hapen, thonë atje. Dakor? Prandaj që prallat me mamadhi që na vinë nga Europa her pas here se shkon kryeministri, nuk shkojnë dot me ne kur shkojnë për ballavaçohemi. Kalon me që na dashkeni kaq shumë opozitën ju, e doni kaq shumë, nuk mund mos një kalonit ato 35 amandamentet opozitës. Se hapin sytë ata burrat e huja ndej. Edhe pyetjes, i dhani pyetjes se më thanë si eliminohet retorika. Po, eliminohet retorika atyre ja dhash kështu unë. Kur marta kos, që mos bëhet vallë, të vi këtu dhe mos të flasi kundër raportit që bën Parlamenti Evropian. Edhe po ta japi dhe juve, që mos ta tregoni pralla me mbret kur vini nga Europa për të thonë ashtu siç janë. Edhe nëse doni të përfundoj. Hapini dhe po e them edhe një herë, ky nuk është parlament dhe ne nuk jemi punëtorët e juaj. Dakor? Kështu që mundësisht ato ligje që kemi ne rrëzojnë siç e thanë kolegët, por duhet të jenë këtu në parlament. Faleminderit juve ju që u shqetësuam, mund të vazhdoni. Shumë faleminderit. E para ka disa gjëra që shpjegohen me bostan, me shalqin, me misra, me grur, po ka disa gjëra tjera që janë përtej. Nuk shpjegohen dot. E para. E dyta, nëse do mendimin tim, se unë nuk dua që të marr kohën tuaj, por nëse doni mendimin tim, një pjesë e atyre qytetarëve në shesh janë edhe sepse ju dëgjojnë ju kur mendoni se mandatin ja u kanë dhënë si licencë për të nxjerrë nga goja çfarë të doni, të fyeni këtë doni, të shkelni etikën dhe të jepni shembullin më të keq fëmijëve të Republikës së Shqipërisë me fjalorin tuaj. Dakor, këtë mendoj unë për ju. Zoti Strazimiri për procedurë.
Ishte replik me ju. Çfarë replik s'ka, zoti Strazimiri? Unë e mora fjalën për replik ndaj jush, zoti Koreshi. Ju nuk mund të bëni replik mbi replik, zoti Strazimiri. Tani, zoti Peleshi, në qoftë se jeni antar i Partisë Socialiste të Shqipërisë, që do të thotë dhe internacionalistës evropiane të socialistëve, ata shok dhe shoqe thirrën akoma sot, nuk është sharje. Ti je shoku Niko Peleshi, ka drejt, nuk je shoku i Sajmir Korreshit, po ti je shoku Niko Peleshit, e ke ofiq socialist. Në mes të Vjenës, në mes të Romës, kjo ka ngelur, shok dhe shoqe thirrën ju, kjo nuk është fyerje. Në qoftë se konsiderohen fyerje, ke gabuar anë, hajde këtej. Ne jemi zonja dhe zotri. E para. Stop, ne se xhanum, sa kam llavin ku e ka vendin. E para, e dyta. Përsa i përket ligjit të zonave të mbrojtura dhe gjithë ligjeve që ne kërkuam sot, unë personalisht jem shumë i sinqert, nuk kam asnjë urgjencë. Futeni sa më vonë sa se i natin se kene me ne, kene me ata që kanë dalë në shesh. Nga i pare ke fundit dhe nuk kanë dalë kundër meje. Po, janë disa prej tyre që ja jepni ju mikrofonin dhe i quani Sorra se nuk doni t'i quani Soros, se me qenë gjenit një shpend tjetër, jo, e keni thënë, është kyt kodi, janë Soros, dhe për këtë punë i quani Sorra, po as për ata nuk e kam pikën e problemit. I vetmi problem që kam është me këtë që do duhet të ishte parlament. Kështu që jemi ne, me votën e popullit, mund të ishim mbledhur edhe në Livat sot. Mund të ishim mbledhur në një hotel, nuk e di, mund të ishim në një sallë tjetër. Do të quhej mbledhje e vlefshme legjitime e parlamentit në qoftë se do të ishte zbatuar kjo rregullore. Në qoftë se këto nuk e zbaton, mund të jesh në sallën e parlamentit, mund të jesh rrethuar nga garda, nga policia, nga kjo, nga jo, me ofiçar, me ç'të duash ti. Në qoftë se këto nuk e zbaton, kjo mbledhje nuk është mbledhje parlamenti, ky nuk është më parlament. Për këtë arsye po të themi, të kemi bërë një kërkesë sipas